Sa zog nuk do ishe? Jo, do kisha qenë një Ti do kishe qenë nga ato kafshët që një kalë ose një mielm. Një mielm. Ose një kalë. Kalë i egër, pele e egër. Kala. Si i thosha Florit? Florit thosha kalat janë punë e vështirë. Kam shumë qejf kuajt. Ai, Edhe jam qejf. unë e kalëroj shumë gjatë çdo. Është shumë kafshë fisnike. Është. Veç një problem e kam me kuajt kur shkoj me kalëru se kitë që të kimi që knim hekën. Se u shkoj me kështu të shkurta, ato kom. Shkurtra? Kështu të shkurtra. Se verës. Verës është interesant. Për flok, këto, kom kon. E kam e shok që ka një fermë, o zot, sa të Unë miri sa do kom. dal nga këtu, do Do shkoj të bëj hypi në pel. Kurs hipizëm. Me vërtet? Kurs hipizmi. Kurs hi? Hipizmi, të mësosh kalërosh. A, easy është, shumë easy është. E di që është easy, se e kam provu. Ta Unë bëj kam një pati reklam. kam pati super situatë në Bon, e kishim Shumë interesante, më kuaj kështu. Edhe ma kam mësuar i xhaxhi se bëhet. Xhaxhi i kalit. Dhe i kalit. Ja, kafshë e këndshme, shumë mirë. Shumë Kuajt, oh my god, më do shumë. Unë e kom pas temin. Edhe di që Më ka dredhë era e korrentin Fakt, i gardh e në kam Gjermani. pel, Ishin kështu ata të izoluar, kupton, në copë tokë. Ah, zot. Edhe unë që shkoj tash po kapërcej, po shkoj po futem. Ishte një nga kuajt super i dashur. Sa e vura dorën ke ai gardhi. Më ka dhënë një të dridh me elektriku, mo. A e di çfarë më ka bo apo jo? Ja, je rrethu me fusha me tel të rrugës, so. Qysh i kanë thonë, bre, ka po si farem, që i thëshin nëse zoj. Ku, ku. E di sa e, e ndjen kali njeriu. Më ndjen. Edhe është njeri keq, kur është njeri keq nuk e don. Alles gut? Nuk e Po, do, gut, nëse gut, do të të shtynë, e heke, mundohet me kafshu. Kur është njeri mirë të afron, të afron kryt. Kali. Unë e kom pas kalin, Edhe shpe. din kur ti e ke frikë ta ti afrosh, e ndjen kur ke frikë ta afrosh. Është kafshë shumë e ndjeshme. Po. Hajde se na na bëjmë pyetje interesante. Pyetje? Po. Oh. Need to think about it. Pyetje interesante. Po, do të bëj pyetje që vërtet nuk e di për asnjërin nga të dy, kështu që bën sens ta bëj, sa do general të jetë. Jeni dashuruar ndonjëherë në jetë? Po, kështu sinqerisht. Unë jo. Për mu fjala dashuri është fiksim. Thjesht fiksim. Jo. Unë e mendoj kështu. Jo. Unë jo, s'më do mendoj kështu. Okej. Jo, që the, në studimin e parë. my brother, jo. Okej. Okej. Ndoshta që se kom pas deri sot kur mendoj Kështu kështu. Mendoj që nga që se ke përjetu nuk e... Po, mirë, është perfekt. Po unë kam dhe një përshtypje tjetër, duke njohur veten time, që ndoshta nuk do e përjetoj ndonjëherë atë që lexoj dhe shikoj. Kupton? I vë vetes time shumë Never kështu know until it hits you. kufi. Mendoj që gjithmonë do jetë një, gjithmonë është e njëanshme, dikush se do tjetrin më shumë. Oh, jo domosdoshmërisht. Është gjithmonë. Jo, e njëanshme. domosdoshmërisht. Pak fare është më e njëanshme. Është e rrallë të jetë e balancuar e vërtet nga të dyja palët. Po, pra. Po ama ndodh. Dhe kur ndodh, ndodh.